Në munges të opozitës, deputetet e majtë në Komisionin e Ligjive kanë bërë oponencën e projekt ligjit për policinë e shtetit. Gjatë miratimit nen për nen, deputetet e majorancës kanë bajtur qëndrime kritike, kryesisht ndaj sistemi dhe funksionimit të gradave në polici. Mia ashpër ishte socialisti Tom Doshi, i cili u shprej pak kënaqur me mënyrën e emërimit të drejtuesve të policisë. Këto njerëz që janë vënë sot, që kanë ardhur, kanë kanë 8 vjet pa punë, nuk jam kundër unë që mos më fut në punë, po jo më vë drejtuesi i parë, apo më dhan gradën direkt. Këtë gradë, kush e Allah? Unë thëmë që policia shtetit është politike. Emërimet i banë ministri. Dhe fakti të regon që gjithë drejtuesat sot në policinë e shtetit janë tepelenas. Veriorët, më thënë, asë njëri se ekziston në policitë shtetit. Këto propozime që bëna edhe emërime janë të gjitha politike. Në lidhje me këta akuzë nuk ka pasur reagime nga përfaqësuesit e Ministrisë së Brendshme në Komisionin e Ligjeve, por kanë sqaruar disa detaje në lidhje me funksionimin dhe miratimin e gradave në strukturat e policisë. Me hyrjen e fundit të këtij ligji do përcaktohet struktura dhe çdo pozicion strukturor do t'i vej ai person që ka dhe gradë të përcaktuar. Të gjithë ata që janë në polici janë të mbrojtur nga ky ligj, sepse kanë gradën dhe gradat që ata kanë nuk i hiqen. Në Komisionin e Ligjeve janë miratuar me disa ndryshime 109 të projekt ligjit për policinë, ndërsa pjesa tjetër do të diskutohet në mbledhjen e të mërkurës.